Përshëndetje miqtë të emisionit Tom Pit Stop. Jam me një këngëtar shkupian i cili do na tregoj rreth albumit të tij të fundit. Është një djalosh që për herë ka respektuar emisionin ton, gjithashtu edhe televizionin ton. Arshik Mitari, arshik përshëndetje. Përshëndetje Arian, përshëndetje për televizionin tuaj dhe gjithë shqiptarët që na ndjekin. Sot po e zhvillojm të intervistën pikërisht në ambientet e televizionit, po të jashtëm, dielli ka dalë. Ne do ecim pak, do bëjmë një ecje të shkurtër bashkë dhe do flasim. S'ke pak që ke realizuar një album me të vërtet tepër të mirë, një album që është pritur mirë, do më tregosh pak më shumë rreth i albumit, goxha materiale, të sjedhura edhe me videoklipe, një ide besoj që ka qenë aty prekosh. Po shumë e sakt Arian, kohës fundit nuk bëra diçka tre, sidomos për incizimet e fund viti që ishin, u përkushtova maksimalisht në incizimin e këtij albumit, ka dikun 4-5 muaj punë që kemi bë, në studio e jashtë studios e me videoklipe, dikun 5 muaj punë që kemi bë, punë efektive, dhe kemi bë një gërshetim të këngëve të bukura shqipe, një gërshetim shumë të mirë, të cilën publiku e ka prit jashtëzakonisht mirë, sidomos ata që e dojnë muzikën e pastër shqipe. E kuptoj. Normalisht që të punosh një album, siç thënë veti, merr kohë, merr shumë përkushtim, më trego pak me kë u punu albumi, cilët ishin bashkëpunëtorët, sa ishte ajo koha që morët ju deri në ardhjën e lansimit. Po, albumi prej fillimi deri në fund u punu në studion e mentor Sulejmanit, e përshëndesim. Kurse për videot, të kujdes Bunjamin Kurtishi, për gjitha videot, përveç një këngë cilën e kam punu të Ardian Kastrati, është kënga Mosu Largot, të cilën e pata punu pak më herët dhe vendosa që edhe ajo këngë të jetë në këtë album, me këto këngë të mira shqipe. Dani, sa këngë ka albumi? Albumi ka 9 këngë gjithsej, të cilat të gjitha i kemi realizu me videoklip, 9 këngë janë. Ka bashkëpunime apo kanë qenë thjesht këngë të kënduara nga ju dhe gjithashtu të bashkangjitur nga grupi juaj? Po, janë këngë të cilat i kam këndu vetë, nuk ka këtë radhë bashkëpunime në album. Unë bashkë me grupin tim V2 i kemi interpretu bashkë në studion e mentorit dhe ajo, për bashkëpunime shpresojmë në të ardhmen që do të kemi edhe bashkëpunime. Sa e rëndësishme është që të sjellësh albume, ta mbash publikun aty, a beson se albumet të kohë janë përfituese apo jo, apo janë thjesht për të mbajtur njerëzit në korrent? Shumë sakt Arian, nuk albumet sot nuk janë përfituese. Këtu kemi bën një investim tonin, vetë bën bashkë me grupin. Është një investim dhe një ide e kahmoçme, një ide e vjetër që unë të kem një album. Të kem një album me kësi lloj këngësh, është thjesht dëshira ime e madhe që ta kem një album, për shkak se nuk është se është profitabile diçka. Dhe për gjithë ata që na ndëgjojnë dhe e pëlqejnë muzikën tonë, zakonisht arshik kam dëshirë një CD, kam dëshirë një CD dhe ja që erdhi koha që edhe unë t'jam shpërndar një CD. I ke stampuar në CD? Janë gati, vetëm se dhe me thënë ka përfundimi, do t'i tani vetëm do t'i marrëm dhe do t'i shpërndajmë. Po ideja është që t'i kemi edhe në CD. Që t'i kesh CD, se kove të fundit ne edhim që CD-ja pak sigur ka ikur nga moda. Po, i ka ikur moda, por ja që është një dëshire imja përshkak se nuk kam pas më herët CD komplet, tash kam vendos. Që japë njerëzve, si një dhurat, si një pa, shumë e sa. Që ta mbaj. Normalisht është një gjë që çdo këngëtar besoj që e mendon. E mendon po, dhe ka si dëshirë, si ëndër që ta ketë po një CD. Ndoshta thej edhe vetë që ju ka dalë pa nga moda CD-jat, për shkak se tash që kemi rrjetet sociale ku gjitha kanë këngëllën aty. Normal, mundohet me makinë, me Bluetooth, në lidhje. Po, ndonjëherë le ta lëshojnë edhe CD-jat. Po, ka nga ata që vazhdojnë mbajnë, pse jo. Po. Ka dhe atë cualitetin e vetë, ka atë bukurin e vetë, kur dhe prejkës. Pasi mbas shumë vitës... A ka internet, s'ka internet, si thej edhe Bluetooth, ajo kjo. Prap CD-jat punon. Arshik, më trego pak sa përfituese ka qenë për ju kjo periudhë deri para verës. A keni punuar, a keni pasur shumë punë si grup?
Arian, gjitha e cejki, që qërë zotit deri sot, ne si grup kemi funksionu shumë mirë dhe gjitha vit ka qenë mëj mirë se sa tjetëri. Do me thonë, kemi ejtë sigur ato shkallët që janë nga lartë, gjitha vit ka qenë mëj mirë se tjetëri dhe kjo vit që kaloj ishte mëj mirë që sa aji i cili ka kalu më herët. Sidomos mëj mirë sa i viti pandemis, cilin gjithë dum të harojmë. Dhe shpresojmë, si pas kërkesave dhe rezervimeve, kjo vit që vjen do tjetë edhe mëj mirë. E kuptoj. Normalisht që ju e shifni edhe të rezervimet edhe të kërkesat, besoj që kur vjen puna të telefonatat e shumëta, ju merini vet apo lini dikët grupit që të merim me këtë pjesë? Jam vet shumicën e kohës, por janë edhe grupi cili mjaftësht i angazhume edhe me rezervime, veton Curi, po edhe veton i tjetër, veton i Sejni. Jemi bashkë këtë aspekt, po pak më tepër më thrasin mu dhe ende nuk kemi vendosë që të kemi një menager të grupit. Qa i mungon grupit tuaj ose qa i mungon artistët Macedonia? Mendon se i mungon një strukturim? Po, mendoj se po. I mungon si cilit të ketë një menager që të mirët me punën e rezervime, me punën e bashkëpunimeve, me punën e gjërave të reja, këngëve të reja. Mungon një menager, është e sakt, artistëve në Macedoni. Kjo mund tjetë një ngërç që i ka lënë edhe pak si mbrapat në? Nuk do të kisha thonë vetëm ajo, po është edhe ajo bën pjesë në atë. Qa ke parti të trinë sot? A njef këngëtarë të rinë që mbas e kanarë kanë të nërshik? E, dua që të kemë edhe unë kash ajengje familjare sa këti, ose kash mbrëmi sa këti, si t'ja bëjë, si t'ja rritë dhe rëty, qa bëjnë ata për t'ja rritur? A ka këngëtarë të rinë shkupi që kanë fidhuar pak të lutëzën, në base të shkollës muzikës, në base vetë, me forcët e veta? Si pas asaj që kam pa, ka këngëtarë, ka dhe të talentumë, por kisha thënë që jo të gjithë e kanë marë atë rrugën e drejtë. Pse? Se nuk kanë fillu nga muzika Shqipe, Arian, nuk kanë fillu nga muzika e pastër Shqipe, po kanë fillu nga mbrapsht, disa, kisha thonë. Por shka këse ne jemi Shqiptarë dhe duhet ta kultivojmë dhe ta këndojmë pikë se pari muzikën Shqipe, nëse flasim për këngëtarë të muzikës populore. Muzikën Shqipe populore dhe pasaj të himna të zhandre tjera. Disa kanë fillu, themi kështu drejt në Tallava. Dhe besoj që për mu nuk është ajo rrugë drejtë. Aty është problemi. Aty është një pjesë e problemit. A do ketë një bashkëpunim, një projekt shumë shpejt para verës nga Arshiku dhe grupi juaj? Po, Arian, do të kemi projekt, do të kemi edhe bashkëpunim, cilin sigurisht do të shpalosim si çdo herë në emisionet tuaja. Do të kemi një bashkëpunim shumë të mirë dhe shpresojmë që do të shpalosim atëherë kur të realizohet. Arshiku, në falenderoj shumë, ne do t'i gjojmë edhe një pjesë të këngëve tuaj të albumit dhe unë shpresoj që t'kem sëri shumë shpejt dhe t'flasim për shumë gjëra tuaj. Falenderit shumë, Arian, falenderit televizionit tuaj, çdoherë për krahjen që ma bane. Falenderit. Falenderit.